Struga dhe Amadeo Laza. Bravo, Jon. Mirë se erdhe. Dhe pak unë mora çunat për atmosferë, po ku nga më trishtoi. Ata jo shkojnë që e nisëm me kaba, nisëm pak but. Ëh, pak but. Dhe ka një gjë se ndoshta se din çunat, duke qenë se unë jam nga Pogradeci, për pak, domethënë çime e ndau që mos qaja. Tani më. Isha gati. Gati, isha në limite. Sa ishte këngëtrisht. Dhe jo, është tipike këngë dasmash që vjet shumë në përdasa ka dhe tasë më për ju. Unë i thash që në rënqetët mishin që në mëgjes. Edhe bravo i qoftë të dyve. Bravo i qoftë të dyve. Falem dirit shumë. Falem dirit që e erdët. Ju mbush për komplimenta se keni bërë namin në për evente, në për dasma, ta shmë jo si të ftuar do si do, po si të ftuar special. Special guest. Ati dhe. Dovemi tani për më mirë si gjithë mua. Pa hamar, ishe modestime, e ishe shumë modestime. Po pse, qaj bënd të veçantë? Edhe zona. Që është muzika dhe pak me veçant, është ka shumë larmishmëri si muzik. A pra, je pjurgin. Në të veçant. Po, jemi vete dhe njërës të mirë nga natyra, si duri. Po, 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 bashkë si jeni një orë, si jeni bërë bashkë? Bashkë jemi kolegë me Amadeo, jemi nga një qytet. Po, pa bërë mos një është. Pa tjetër. Po, ndërko, ka ardhur Amadeo me lahut, Romina. E pra, po shiko, mund tha Jurgeni që do vi me Amadeo me kitarë. Po, në pashkë shu, thash, në gjaka, kitarë duhet të jetë. Eshtë rëmbullak. Eshtë fix format i jo. Nga ndryshon të nga kitarë. Në shkon, në shkon. Nga ndryshon nga kitarë, është ta marrë veshë. Atëre, lauta nuk është instrument fare në gjash me kitarë, është komplet ndryshe nga pozicionet të gjitha, akordimi. Është një instrument që vjen nga Greqia, nuk është autoktone. Tingu i buzuku, duket pak. Jo, nuk ka lidhje me buzuku. Një anë të afërta, por nuk është tingëllimi i saj. Tani, më tregoni pak, ju sa vite keni, edhe ti, Jurgen dhe Amadeo, që jeni me instrumentat të ti, edhe pse pikërisht klarinet, saksofon? Duke fituar që në mosën 3 vitare. Tradit familjare, apo? Jo, unë nuk e kam. Pra nuk e një person tjetër në familjen të ndë? Jo, jo. Duar, kështu, e kisha pasion. Pasion. Unë thjesht e shijoja muzikën, e pëlqeja, po nuk e kisha menduar do njërë vetën se do luaja në një instrument. Dikush duhet jetë bërë se bep, themin, ti e ke studiuar, apo e ke mësuar vetë, me mishë? Jo, në fillim, unë që në kopësht,
edukatorja ju sugjeron të prindërve të mi që shiko këtë djalin, shikojni se ka vesh muzike, ka talent. Mm-hmm. Mirë po se mendoja që do mësoja klarinetën apo një instrument. Po fillove me një instrument tjetër, se zakonisht disa persona, jo disa persona, po shumica që luajnë në klarinetë, fillojnë me një instrument tjetër që janë të vegjël, se normalisht klarineta ka nevojë për kohën e saj për të filluar. Po, e vërtet, ashtu, unë kam qenë besnik, nuk e kam ndruar. Po, okay. Më pas vazhdova dhe studimet në liceun artistik Tefta Tashko në Korç. Mm-hmm. Okay. Tani kam një bendin tim muzikor, bravo, po grade. Mm-hmm. Shkojmë në përdasma. Po. Në zonën tuaj, apo tashmë keni arritur të shpërndaheni në gjithë Shqipërinë? Kryesisht është në zonën tonë. Po, okay. Po, Korça, okay. Po. Mm-hmm. Po, dhe zonat e tjera, përmese Shqipërinisme, Tirana, po. Flora... Ndërkohë për Amadeon, mm-hmm. ti sa vite ke? Unë po bëj që moshën 5 vjeçare, po unë fillimisht kam nisur me piano. Ah, pra. Mirë mëngjes. Pastaj, të mosha 10 vjeçare, fillova të luaj kitar, të mësoja, në qytetin e Pogradecit filloj një kurs për vegla muzikore, edhe atje mësova akordet e para, fillimet, okay, do me than. Pastaj, pata fatin, fillova liceum artistik në Korç, për tek në kitarës, mm-hmm, parova, dhe tani jam student akademi në arteve, vitin e dytë, bachelor. Fantastike. Ndërkohë ne shfrytëzojmë pak rastin se s'kemi se si mban gjatë. Tani jo, dua ta thuash siç ja the. Aty është bukuria. Jo, kërkova Jurgenit të bëjë një nga ato që mban gjatë. Po pra, fik. Okej. Okay, okay. E kuptove Jurgen. E kuptova. Bushja. Sër. Okej. E mora vesh. Ta filloj mirë shtruar, pasaj... Kësor vetë, bla. Okej. Ta mban gjatë. Okej. Bravo. Fiks rrof shomalo. Kemë vënë pak ujë? Jo, faleminderit. Ua. Në rregull e ça. Dhe kjo është minimum apo maksimumi jot? Kjo ishte çereku. Çereku. Domethënë ka edhe më gjatë. Jo, ka edhe më gjatë. Dhe si duket kjo është nga ato sekretet që e duan kaq shumë. Sa gjatë mund të mbahet? Të shkoj. Sa gjatë mund të zakon base atmosfera që mund të jetë aty në vend? Po, e vërtetë është edhe kjo, po kjo ka dhe një sekret të vogël, po që prap është e lodhshme, nuk është se është e lodhshme. Mënyra se si ti je ndërthur frymëzimisht. Je mirë nga mushkërit kështu, ke bërë ndonjë grafik? Jam shumë mirë. Sa i merr frym ndërkohë, nuk është se merr frym. Po si merr frym? Në momentin kur ka një sekret, kur e lëshoj frymën me gojë, e marr me hundë, është një minutë sekondar shumë i vogël që po frej, është e vështirë nuk e përdor, po. Po, Romina, duhet të pamundesh që ta shpjegoj Jurgeni ashtu siç e bën tamam, por le të themi që në pjesa tjetër ti. Nëse do të mësosh klarinetën, mund të ta. Je kurse falet. Jo, po ndodhe kjo tjetër, do ta ketë një dasëm, të ketë atë atmosferën fantastike. Gjithë njerëzit që po e presin atë notën e gjatë, ai vazhdon e mban. Po. Hop, fillon.
Bakshishi. Po. Tani, çka pak? Ai bakshishi futet aty poshtë. Aty tek. Okej, futet këtu poshtë, po pastaj nëse do e zesh, nuk e nxjerr më atë notën e gjallë. Do të bëj diçka tjetër. Jam ato vitet me saksofon që i bien kështu. Nuk e diat ka ndodhur ndonjëherë. Shumë. Po ka ndodhur? Okej. Më ka ndodhur dhe me klarinetën në ato momente, domethënë se di ku jam, se nga që vjen vallja. Po. Rotull edhe ka njerëz që nuk më shohin. Dhe ka po, shumë klarinetist mund të më kuptojnë atë ndjesin, atë zimbjen. Edhe kanë goditur pa dashje. Po, pa dashje. Pa dashje dhe ti dhëmbët? Po, po, po. Më dhëmbët edhe mendja dhe të gjithë tjetë. Po, dhjerë rahati. Jo, unë, dhjerë rahati. Unë i brava, s'kam punë një herëzi. Jo, po, do të bëjë dhe performans, do të që ti qetë pas taj. Po, të pakën një avlinë ato bakshishet, thua shajtë po? Ja vlen lodhja. Varet, po gjithsesi neve e kemi për pasion. Ça pëlqen më shumë? Pasion. Ça pëlqen më shumë njerëzit nga performancat e tua, kë muzikë ose kryesisht muzikën popullore? Po dhe tani ka qenë shumë në trend kjo turbo folk, si mund ta quaj. Po, po. E pëlqen shumë. Patjetër, ëh. Domethënë nuk duan vetëm valle të shtruara, si mund ta them. Po, po, po. Po kërkojnë edhe pak Shqipërit mes, ritmike. Po, luaj. Qëmë, mund të në luani diçka Shqipëria mes? Po, pa tjetër, pse jo. Po, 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 ka. Zine në këtë dirë. Oke, ne këse këshim menduar për Shqipërit mes, në po... E dio këtë dirë, e dhevi këto. Brata shesh. Brata shesh. Oke, brata shesh. Hajde. Hajde. Të paparë dhe normalisht do jeni special guest sepse ju merreni vetëm për ato momente që të ndisni atmosferë ose për të luajë një muzikë ndryshe. Po. Dhe pjesën tjetër mund të vazhdojmë me muzikant ose me DJ dasmat, ëh? Po. Na dërgo pak një shumë të pak nga ato dasmat që ju ftojnë. Sa zgjat një performancë e cila është shumë. Nuk është se kemi një çmim konstant, por mund t'ju them që variacion. I zoti i dasmës na jep më shumë sa që kemi kërkuar, sepse nga liti kënaqur. I buren stator dhe tjere, ta shqy. Ndërkohë, 90% të rasteve. Jo, ndërkohë, ta Amadeo duhet ndalim. Po. Ta shumë, vetëm e Lahut del? Jo, Lahut është ndër instrumente me të preferuar të mija. Okay. Po, më shumë Lahutën e përdor për studio, regjistrim e studio, ose për koncerte me ansamblet. Okej, okay, se është instrument pak specifik, po, prandaj pyes. Po, është vetëm për muzikën popullore tonë. Mm-hmm. Po, për në live-et e tua, në eventet që ti je i ftuar, si del? Pastaj varet sipas, si më kërkojnë. Shumicë e kohës unë jam kitarist. Kitarist, okej. Okay. Kjo është Amadeu, ne kemi edhe basist. Domethënë, po. Të gjitha instrumente, domethënë tela unë i luaj. Amadeu, po lekët si ndani, me që ti që je i aftë në disa instrumenta, merr ti shumë lekë? Ajo është personale pasaj. Jo, merreni gjithë për gjithë. Merret për individ, Romina. Jo për instrument. Unë jam individ, dhe kështu që... I ndani gjithë për gjithë, do me thë. Nuk është se merrem shumë. Varet që ambient jam, po unë gjithmonë... Marka më shumë, merrem më shumë. I kam vete, i kam ndara që në fillim. Nuk ka... Do merreni Romina si menagjere, se ditë ja për ndarje. Do dhe unë përgjindja, ma. Po tjetër. I kemi të rezervuar, a besoj, verën njëherë keni të mbyllur. Po, pa tjetër. Dhe ku, në vetëm Shqipëri, apo keni synuar edhe jashtë, në fakt? Greqi, Itali. Ashtu, sa mirë. Bravo. Super. Më shumë jemi dhe në pjesën e Korsës po gradecit. Po. Është gjaj mirë sepse i kemi afër. Po, nga 7 ditë javës, keni një ditë pushim juve, apo ju e gjenë çdo ditë? Në muaj në gusht është shumë vështirë, ta gjesh një ditë të lirë. Pa tjetë. Nga ëna të tjetë. Kemi patur dhe raste që disa
dasma nuk i kemi rezervuar sepse duam të çlodhemi. Po. Sepse jemi të disponueshëm edhe Drake-n edhe Dark-n dhe e po ja kur të thotë. Ngelet ko. Po kur të thotë ai tjetri se po do vish aman, lutem kështu, të thua ajo mos e skaj që se po i shkoj. Mos sa lekë më shumë. Edhe këtë e bën po. Sigurisht do të shohësh. Në një moment thua, po, se do bëhem më mirë ne. Faleminderit shumë Suna dhe ishte vërtet shumë me si. Po po, do doja shumë më ritmiken. E doja më ritmiken. Më ritmiken që keni në repertuar. Mund ta mbash pak, por ritmike. Ai do notat e gjata, i do ritmike, çfarë thua ti? Faleminderit Amadeo, ju ke faleminderit. Faleminderit. Falem dhe ju në mbyllim, më pas të shkrim të shefi Joni Guzhinës me recetën e ditës, ju du të mbyllim, falem dhe ju. Falem dhe ju.